من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على خير خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. Falëndërime dhe tërë lavdit I takojnë Allahut Dhul Gjelal, salavate dhe shumë selame Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes e tij, shokëve të tij dhe mbar umetit të tij deri në ditën e madhe të lahtarisë. Vëllezër, me lejoni nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit tim, t'ju përshëndes të gjithëve me assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. E lusë Allahun e madh ati kof shumë fal, I cili është një dhe I vetëm, I veçantë, Allahu Dhul Gjelal, si Allahu askush nuk është, që të na ndihmoj, të na përkrah, të na mbështet, të na lehtëson edhe të gjitha rrugët tona, Allahu Dhul Gjelal drejt kënaqësive ti të na I lehtësoj. Ai ka mundësi, prandaj lutemi dhe I përgjerohemi madhërisë së tij. Vëllezër të nderuar, edhe sot sikur çdo xhumë tjetër, ne të bohemi në xhamia tona për ta kryer këtë obligim madhështor, I cili është edhe obligim javor, që ky obligim ngërthon në vete urtësi, mësime, edhe të njëjtën kohë obligime që t'i kryemi me faqen e bardhë, mënyrën më të mirë të mundshme, duke buru të gjitha fjalët dhe veprat tona prej zemrave të pastërta, sepse Allahu Dhul Gjelal e don pastërtinë e zemrës, sikurse që e don pastërtinë e trupit, teshave, të vendit dhe të ambientit ku njeriu jeton, frymon edhe rrugëton drejt kënaqësive të Allahut. Me lejen Allahut, ati kof shumë fal, do të mundohemi në këto momente, në këto qaste, para jush të dashurit e mi, t'ju tregoj dhe t'ju sqaroj edhe të së bashku ta mësojmë Islamin, sepse duke e sqaru dhe duke e spjegu dhe duke komentu, neve na shtohen ambicjet tona me e njoft Allahun ma shumë, edhe me e dasht Allahun ma shumë, edhe me respektu veprim të gjitha urdhnat e tij me veprat tona ma shumë, edhe të njëjtën kohë me dasht pejgamberin e tij alayhi salatu wassalam ma shumë. Pa e dasht Allahun, pa e dasht pejgamberin e tij, na nuk mundu me I dasht as prindrit tanë, na nuk mundu me I nderu as vëllezërit tanë, na nuk mundu me I eduku as fëmijët tanë, na nuk mundu me vllazni me çu mirë me zveti. Prandaj Zoti I Madh ati kof shumë fal, e ka ditë Allahu Dhul Gjelal, prandaj edhe ka obligu që njerëzit duhet me u dasht me zveti, duhet me u respektu me zveti. E të gjitha këto respektet dhe këto dashurit duhet me I ba në emrin e tij, në emrin e tij. Prandaj vllazën të dashur, me plot kuptimin e fjalës dietarët, edhe hoxhallarët, edhe komentatorët e Kur'anit, shpjegues të hadithit, me një fjalë ulemat, sidomos prej vitit 1878 e deri me sot, ku me plot kuptimin e fjalës besimtarët kanë hiq keq, shqiptarë sidomos ne si popull kemi hiq edhe kemi vujt që thot popullit zit e ullirit. Mirë po, falë Allahu te baraka u taala, ka fillu një dritë e madhe, edhe ka fillu një frymëmarrje më e lehtë. A jemi të kënaqur me këtë të cilën sot e kemi? Jam I bindur se ju, sepse kena mundësi hala ma shumë. Mirë po në krahasim ku jena konë, shumë mirë kena mri. A kena pas mundësi me shku ma tutje? Po, gjithsesi. Andaj, për këtë arsye, vëllezër të dashur, dietarët, shpesh herë të gjitha ato dashurit, edhe ndaj atë dhejut, edhe ndaj vatanit, po, gjithsesi edhe ndaj imanit, edhe ndaj xhamatit, edhe ndaj xhamisë, ndaj të ardhmës, I kanë shpreh edhe I kanë shpreh në formë poezie. E unë vllazën të dashur sot para jush, e inshallah ky incizim do të përcjellet në 4 anë të botës, ku flitet shqipja, edhe ku menohet shqip, edhe ku përcjellen ligjërime dhe predikimet tona,
që shpresojmë të jenë të mbara dhe të jenë të dobishme për popullin tonë, për umetin e pejgamberit tonë alayhi salatu wassalam, do t'jau lexoj inshallah një poezi e cila u shkru fiks parafërsisht para të dashurit e mi para 90 vjete. Parafërsisht para 90 vjete, prej një hoxhe, prej një dietari, prej një adhëtari, prej një rilindasi i cili ka pos emrin Hafuz Ali Kurça. Ka qenë dietar i madh i shqiptarisë, ka qenë një hafuz i pashembull, ka qenë një dietar i vyeshëm i kombit tonë, edhe ka qenë një njeri i cili ka sakrifiku me krejt jetën e tij për të mirën e gjithë mbarshme të ardhmës së popullit tonë. Ai ka shkruar vllazën një poezi për të cilën edhe sot e kësaj dite fjalët e tij dhe porositë e tij që ngërthejnë kjo poezi neve na duhen. Aq bukur e ka lidh obligimin ton fetar edhe obligimin ton kombëtar, që pa fe nuk ka mundësi me u respektu as vatani, po pa vatan nuk ka mundësi me vepru dhe me bashkë vepru imani. Edhe kështu bukur e ka porosit, një farforme e ka pa që populli shqiptar çdo ditë është duke u zhyt në errësirat e ignorancës, për shkak se në atë kohë veç ka pas fillu fryma komuniste me zbarku në trojët e shqiptarisë, edhe ka qenë gjëmaja më e madhe, fatkeqësia më e rëndë e popullit shqiptar, komunizmi. Këto mos e harroni. Fatkeqësia më e madhe kundrejt popullit dhe vatanit shqiptarisë është komunizmi. Allahu dhul xhelal mos ja mundsoft kujt ya rabbi as si ideologji me e pas, edhe pse ajo si ideologji alo prezente është në kokat e shumë njerëzve, fatkeqësi e madhe po e them. Mirë, po inshallah kur si hyç hymet nuk prezanton bitrojet tona ya rabbil alamin. A keni mundësi me vëmendje me përcjell, pastaj këto e kam njetë edhe me sharbu. Ju lutem kujdes dhe vëmendje, telefonat i nalni, edhe bisedat për hir të Allahut këtu i në ardhë me bisedu me mu. E biseda juj më varet sa e përcjellni hoxhën, Allah i rujt ya rabbi. Unë e kom titullu, kurse ajo është poezia nga Hafuz Ali Kurça, fe edhe adhëj. Dëgjoni me vëmendje. As shin e as kur dreqi thun, do të thonë as nuk fshin, as nuk kur dreqi thun. Qërë fjallën shin e kam përdur në atë kohë. Nën Kosovë kena përdur fjallën me fshi. A keni fshi? As shin e as kur dreqi thun. Së është stili lartë. Por përpiqet për gjithmonë, se si të përçoj fen për ta përmbys atë dhejnë. Qëre, as shin, as kur dreqi thun, por përpiqet për gjithmonë. Do ai non stop punon, por përpiqet për gjithmonë, se si ta përçoj fen për ta përmbys atë dhejnë. Subhanallah. Kejt djetarët mu qunë kom, kejt njerës mu qunë kom, veç që të 4 rreshta, mi spjegu deri në kiamet ka material. E për qonë fen, për çka? Që populli mos me pas atë dhej. Edhe sot ata cilë s'kan fe, s'kan atë dhej. S'kan atë dashuri. E dyta, strofi dytë, ngë. Që pa fe, atë dheju nuk mohet. Se pa fe, atë dheju nuk mohet. Si thuni prej mishit që zëndohet. Si thuni prej mishit që zëndohet. Si me më dheu që mbron fen, ashtu edhe feja atë dhejnë. Sa bukur ka thonë. Si me më dheu që mbron fen, ashtu edhe feja atë dhejnë. Që pa këto nuk bëhet. Strofi tretë. Feja siguron moralin, siguron derin edhe mollin. Por një këmbë, kur e len fen, më s'ka dert as për atë dhejnë. Për një këmbë, kur e len fen, më s'ka dert as për atë dhejnë. Kujna i ka thonë, shqiptarve i ka thonë. Po e latë fen, ju s'kini me pos dert as për më dhejnë.
Feja për njëherësh nuk lihet, që tash, ka nisë me spjegu. Feja për njëherë nuk lihet. Pak nga pak, fillon sa të fshihet. Pak ka pak. Fillon sa të fshihet. Me por lihet mësimi, fillon smurët besimi. Ligësia kështu zihet, se shë rushin piqet. Sa bukur ka thonë. Feja për njëherë nuk lihet. Pak nga pak, fillon sa të fshihet. Me por lihet mësimi, dhe fillon smurët besimi. Ligësia kështu zihet, pra ligësia zihet, që s'ka besim, ligësia rritet. Fillon mu zi. Se shë rushin piqet. Që dhujnë të na gruni, pe i grunit piqet. Atje përdoret në pjesën e Korçës, në jugun e Shqipnis, rushi pe i rushit piqet. Kështu nis le burri fen. Kështu nis le burri fen. Sefte gjyshi e len synen. Synen për qëllim synetin. Sefte gjyshi e len synen. Pastaj yt atë është baba yt. Pastaj yt atë e le vajibin. Forzën la yt bir bashk me nipin. Stërnipit mo gjësim betet, as dhe fare ku të mbështetet. Subhanallah, sa më bukur ka thonë. Kështu nis e le burri fen. Sefte, pra në fillim, sefte. Gjyshi e la synen. Synena për qëllim synetet. Pastaj yt atë boba yt, e kalon vajibin. Pastaj la yt bir e djali yt, bashk me nipin, e la forzën. Pra forzën la yt bir bashk me nipin, e stërnipit, qka i mbeti? Si mbetit kur gjë? As di fare ku të mbështetet, nuk di ku mbështetet. Hiqet falja e agjerimi, kapët pirja edhe kurvërimi. Do mon alkoholi edhe imoraliteti. Shtohen kongët e shtohen valët, shtohen mëdat e shtohen halët. Prej zjarit del një shkëndi, thotë miku gjdo të vi, mirë po kur i del flaka, fillon rihet me shuplaka. Do mon fillon me fillu me hu besa, fillon me prezentu rahja, fillon me prezentu mendimi i keq, e damtimi e kështu më radhë. Midis arës shkon një vi, thotë bujko gjdo të vi, mirë po kur bët të lëm, fushet i bëhet dëm shumë. Një gisht i del një fishfik, një pik, thot i smuri më dhëm një qik, mirë po kur i mahiset, trimi për një hersh gremiset. Pra ndaj duhet gjyshi, ati, të mbaj fen që e pati. Duhet gjyshi edhe baba, edhe djali, edhe kejt nasi këmbë, ta mbajmë fen që e patëm. Ku me libra, ku me goj, birin, nipin, ta mësojmë. Ku me libra, ku me goj, birin, nipin, ta mësoj, se e kam qaf vet e dënën Zoti vërtet. Është një faj që si falet, i rëndon në zverg si malet, si jetuat mëre pa fe, si kafsh, i pa feshmi, i pa feja, zvelen gjë për kafsh, pa le fen muslimonit, fe e zbritne prej Rahmanit. Fe e zbritne prej Rahmanit, prej Allahut. Ajo fe aq e mbaruar, aq e kompletuar, si lule kam mbretëruar, prandaj duhet adhëtaret, me mentaret, me të paret, të hapin syt, e mos të flen, fen e bukur mos të lajnë, fen e bukur mos të lajnë, se me fe mundim të rnojmë, adhëun me fe të mbrojmë, adhëun me fe të mbrojmë, ne me mbetëshëm në ersir, na kanë për të na thëtherir. Thëtherir është përdor fjallë, para 100 vjetit tash nuk përdorët, fjallë është kanë mëna shkatëru. Kanë mëna shkatëru. Bejt e gjitë kanë përdorë. Dhe gjani vlazni, këtu nuk i një orë më vonë selam me zveti. Këtu i një orë me mgu mu. Gëni vlazni. Me fe del nga ersira, me fe rënën, me plët të mira. Me fe një nonën e një babën, me fe një motrën edhe vëllon,
Pa fes ka më e madhe gjam. Pa fes një as at, as em. Prindrit po su kujdesuan, kujdesuan. Fëmijët po si mësuan, foshnjët e mjera çfa i kanë, kur nana me baban, fen e shenjt nuk ja japin, ata që rrugë do të kapin, kështu pra feja harrohet, edhe ai këmb shpejt do të farohet. Kështu feja harrohet, edhe ai këmb shpejt do të farohet. Prindrit tradhtojnë fen, prindrit rënojnë atë dhën. Këta prindër kur doherë do të jetojnë në skëtëter. Domthon, me një fjalë vllazën të dashur, ky dietar, Allah inshallah ka mëshiru, hafiz i Kuranit, i ka shkruar këto vargje para se me dek, vetëm për t'ja bo me dije, këto vargje në shkru para 90 vjetë, që para 90 vjetë, unë juve për ju pësë, a mune dikush me dole, me arzu, teorit, këti burri që i ka përshkru, vallahi nuk mundet. Nuk ka akademik, i cili mundet me pretendu, që mundet me rëzu fjallën e këti burrit madh, i cili e ka prezentu të ardhmen e shumë të randë, shumë të vujtëne që për ju kurdiset popullit shqiptar. A fjala, do më thonë, pas luftës së parë botërore, edhe para luftës së dytë botërore, e sidomos rreziku, që e ka gëzu, edhe e kanë shkarku, edhe kanë shkaktu të dashurit e mi, do të thot pas luftës së dytë botërore, që ka qenë një katastrofë e madhe për popullin tonë, sepse populli ju ndal nga dal patara në për një fatkeqësi kaq të madhe, kaq të randë, kaq adeshte, dashakeqe, ogurzeze të dashurit e mi, sa që akoma katastrofë se në vitin 1967 Shqipëria deklarohet i vetmi vend botë zyrtarisht popull i pa fe. Do më thonë, popull i pa fe. Llogaritën e te, qysh e kanë përjetu muslimanët besimtarë që në shumicë dërmuse, po dhe besimtarë të feve tjera, qysh e kanë përjetu të dashurit e mi, kur është shpallë zyrtarisht Shqipënia vend ateist. Me qindra mija xhamia, bënë men të dashurit e mi, me numër, atje dikun thuhet, ofër gjysmë milioni sofra janë djegë për një herë në Shqipëni, se me hangër bukën sofër, hojnë muslimant, e ta shetute dojna me hangër në tavolin. Kështu komunistat kanë bo. Sofrat i kanë djegë. Sofrat i kanë djegë të dashurit e mi. E Hafiz Ali Kurça e ka vrejt që ky popull ka me vujt shumë. E pastaj të dashurit e mi, një pjesë e madhe ma nuk kanë guxu as me përmend fjalën Allah, nuk kanë guxu as me agjeru, nuk kanë guxu as më fal, do të thot edhe dal nga dal njerëzit janë pjek në atë atmosferë, janë rrit në atë disciplinë, edhe duke u rrit, që ka thonë ky rrushi rritet ose piqet për i rrushi, si të na që thonë gruni piqet për i grunit, edhe njerëzit e kanë harru fen, ku të dashurit e mi me plot kuptimin e fjalës, deri me 16 nëntor të vitit 1991 nuk ka guxu mu thirr ezani i Muhamedit alayhi salatu selam trojet e shqiptarisë. E kanë fjalën Shqipëri. Deri, domthon, për vitin 1967 zyrtarisht, për vitin 1945 deri vitin 1967 diku në 22 vjet. Ato u bë fushat e egër. Domthon janë vrarë me qindra mijë intelektual, hafuzlar, hoxhallar, ulema, Shqipëria ka pas shumë dietar. Janë vrarë, janë shkatërru. Në vitin për mu përgatit tereni për mu shpoll Shqipëria atest. Kjo është vllazën histori evidente. Këto sene duhet me mësu fëmija ju në shkollë, o vllazni. Duhet me ditë xhamati se kanë vujt njerëzit. Kanë vujt për më ardhë 16 nëntori i vitit 1991, kur për herë të parë thirret ezani i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Llogaritë, domethënë njerëzit kanë vdek
që thot popullin të kanë shku me zhig që me një herë ezanin e Muhammedit a.s. ku kanë marrë pjesë për herë të parë kur është thirrë ezani, për herë të parë kur është thirrë ezani me fal namazin e xumas të dashurit e mi për afërsisht 50.000 xhamatli. 50.000 xhamatli kanë prezantu, edhe hutbën e parë ka marrë hafuzi i dashur dhe dietari i kombit tonë shqiptar Sabri Efendi Koço, i cili të dashurit e mi me punën e tij aktive ishi burgosur politik për mbi se 20 vjet, do të thotë vjen rradha dhe momenti me fal xhumon e parë në vitin 1991. Prandaj populli jon ka vujt, edhe një pjesë e madhe fëmijëve pastaj që kanë ardhur pas arsëve tyne kanë dalë ateista. Po çush kanë mendje shpirti dhe zemra tyne kur dalën para Allahut te baraka u taala, ku njeri për shembull i parëve tyne, po këta këti kanë bitë hoxhallarëve, bitë haxhilerëve, bitë fetarëve, bitë namazlive, kur dalin para Allahut te baraka u taala, edhe Allahu thotë që nipi yt apo stërnipi yt apo mesa yte apo stërmbesa yte më ka mohu mu, edhe tash ky shkon në xhehenem e ky tjetri inshallah me rahmetin e tij Allahu e çon në xhennet. Prandaj vëllezër të dashur, edhe sot po i trumbetohet shumë vetëm me paraqit hoxhallarët, me paraqit xhamatin, me paraqit haxhilerët, që këta njerëz janë indiferent ndaj kombit, këta njerëz janë indiferent. O vllazni, deri kur na shqiptarët, ky millet, këta vllazni, këta njerëz tan, këta bitë e këtij vatanit mos po kon vetvetja jonë. Hey, llogaritë para 3 dite, mos është i 9, para 3 dite ka filluar epopeja UÇK-s, që ka dhënë renomi ndërkombëtare me krye me komandantin legjendar Adem Jasharit. Tash dalin disa që flasin shqipe, menojnë shkinisht, edhe çka menojnë, po janë të mënuar me marrë një film, edhe me ia dhënë rolin kryesor një shkaut me lut rolin e Adem Jasharit. Po akoma turp, akoma likësi, akoma poshtërsi, veç menja mi shku, e masanej aktori, mi ju qu selam këtyne, me thonë, ja, unë nuk e luj rolin Adem Jasharit, se për mu, është kriminal. Kështu ka thonë. Hej, udhu billah, që shfarë në nëqmimi, deri kur mërë na shqiptar, deri kur mërë na banur të këti qilit, edhe kësoj tëke, mos më kon vetë vetja jonë. Më në bre vllazni, që ta njerëz janë ata që janë pa fe. Që ta janë ata njerëz që janë pa fe. Ata që janë pa fe, ata nuk kanë atë dhe. Ata nuk kanë kur farë ndjesie. Prandaj i thot, hajde ti luje rrë, po veç biset që u bon, veç që u trumbetu kje pun. Fund masi, aja atje ka që selam, ka thonë, jo nuk e luj në rëllin, qërët aj shkavelli atje, këta ka thonë, jena se kena thirë. Qërët ti? Për që ta vloj dashtu në bënu vetë vetja. O shqiptari, o popull, o bëhu një vetë vetja. Mërë edhe ndërkombëtar, po që ditën prej që ty në intelektualve, po që ditën që shduke dojnë fene vetë. A kur vjen puna, hajde është këna ma talkinin, hajde është falë ma gjenazën, le mërë poshë Allahin, pa që farë falni mërë, pa që farë duaje mërë, pa që farë talkini mërë. Ma mërë se kena me de, kena me dojnë para Zotit, ati i këfë shumë falë. Edhe të dashur të mi, të nënqmum, të nënvlerësum, edhe të shtym e të rejtun, deri në atë skaj, sa që nuk shkon java që nuk ndëgjojmë një vlavrasje, nuk ndëgjojmë një pështërsi, nuk ndëgjojmë një leksi, e kështu me radhë, të dashurit e mi nuk mohet kumbi pa drejtësi, nuk mohet shteti pa drejtësi, nuk mohet feja pa drejtësi, feja fe, pa drejtësi nuk mohet, edhe pik, duhet me full. Edhe një të dashurit e mi nëse nuk e thojmi të vërtetën, edhe nuk e mbrojmi të vërtetën, një besë të Zotit për ja o dhonë, unë e juve të dashurit e mi, kena me dhonë lëgari, para të modhët të Zot Dhul Gjelal, edhe kamën a denu Allahu të baraka u ta'ala. Allahu në mbroft, ja Rabbi. Allahu në udhëzoft. Pra ndaj ju lutëm rinje dashur, për hirtë Allahu të baraka u ta'ala. Rune fene juj, nëse rune fene juj, ju do t'jeni krenar, ju do t'jeni të Zotët adhëut, ju do t'aj bëni shërbimin komplet adhëut tuaj, venit edhe qtetit tuaj, sepse e bëni në emrin e Allahut, edhe bëni për hirtë Allahut. Ai që e bën për hirtë Allahut, edhe e ka Allahun,
edhe kur e ka Allahun, aje ka suksesin, insha Allah, në dorën e tij. Falemderit shumë për vëmendje, qofshi faqebardh, vetëm po ta dëshirë këto fjali me i thonë para jush. Mu dëk që e pash hoxhën e kekut, mu dëk që e pash, Wallahi, e kum po, mu ka dëk. E hajde këtu me në thirë zonin, Allah i ty trujt, ja Rabbel Alemin. Wallahi, po kam qef, hajde Allah i rujt, ja Rabbe. Allahu te bareke u taala, para se më na thirr ezanin, e kam një porosi me bon një dua, i cili një vllai jon po pret më u gëzu, e që so vitën në shpinë e tyne nuk ka pas fëmijë. Inshallah Allahu dhul xhelal e gëzon me një djalë, ja Rabbel Alemin. Inshallah Allahu dhul xhelal e gëzon, ja Rabbi, këtë këmbë, e këtë vend, e këtë fe, duke u shtu me shtimin natyror, ja Rabbel Alemin, me bineqe, trineqe, pesneqe, Allahu është ai i cili vendos. Veç shnosh e të dinitet shumë duke njoft Allahun dhe duke i bë hizmet vatanit, ja Rabbel Alemin. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد إذا رضيت يا ذا الجلال والإكرام. Faleminderit shumë vëmendje, ju lutem mbyllni telefonat edhe ndëgjoni me vëmendje hutben e qofshit faqe bardh. Faleminderit shumë vëmendje, Allahu na pranoft.